Përshëndetje të gjithëve. Ciao a tutti. Tutti i miei cittadini e campesani che vivono a Bologna, Ravenna e Modena. Fillojnë zgjedhjet për Këshillin Bashkiak edhe për herë të parë numri 1 i listë është Holta Mecaj. Shqiptare, shqiptare patriote për të mirën e gjithë shqiptarëve atje. Votoni Holta Mecaj. Se po e bëhet këtë gjë, fala ju bën e ija. Zoti ju ruaj. Thank you.